Familia se do më jashore që ka me gjallë të ri, do më kam qef mja dhona ta, se kam dhonë balla ta për neve. Ati në me mujtë dhe zemën, edhe në e i e ki jena. Familia sa dhe më jashore në kur e kurit, i e tës nuk mund në amidalë sa. Po të kalëzoj drejtë në kur hinë tema të zëti, ke pakatim bjen në parë. Edhe njerës, kur përshëreje, së muja trauna, do 3 ditë pishtratit nuk mund më qurë. Qaq bindje të fort kam të ilumjalla. Unë e kom thonë njëri a njëri që nuk lidhët e Zotit. Zotit jo për kek, për shqiptari, për katalik, për talian, ketë lutën që jamë dio mija, në e qujnë a Zotit madhë, shkikit e qujnë bogë. Ketë, zdo njëri dëmonë e kam besimin të Zotit. Mila Zotit, një zesmun jam i shërë. Një zesmun. Se janë do që si marvesh, su ku një mizë që bjetë që tonë me skopaltaj. Me nëzëfët e kuqe, me të bardha, mo bilim për zemër një, për më shkëni dë që ta dyja, për lëkë tre, jem të kërë sukses bëtërë. Edhe me që ka sene, shumë pak, që kja dherin dhe të smunja me shërë. Qëka ka përmbajt i kje, që shëbani? Ka, këta zëti mi ka mjetë. Unë e sefte, unë e këmë thonë nuk shëraj, vesh zëti jo të më shëru, si ti kësha mi e lone, shemëll edhe e është procedurë e t'lumit Allah që e ka shpik, se këta mu që bëhet asë në marat, do mon sefte. Mu i mu shti Kosova, me qitë, do mon së gullaj kupën, kush për merë, unë pjallon Kosovës, do mon në shtetit Shqiptarijës, ose Prishtines, kush për mundet me nalë këllit për 20 vjetë këll, me nalë për një ditë. Kja më potërëm. Kja ljumë na sha makarit zëti me zbëllu dëmonë. Ketë shkaj i ha njëri, janë dzerta piksa. A bërthamë asen, aja është ideje, me nuk u dzoj me kalëzu për klimit zëtë, se e kam e ndalushme, dëmonë se shka, që se malip shteti, bashkëpënoj me shtetë, nuk ka problem. Mu i mjetë shu Prishtinës këta ndorë, mu shtim kush për merë kupën, super mesi që ka me lujtë ashtu me Francesë, kush për merë kupën. Kja më botërurë, botërurë unë kja, numër në autoponë.